Kryeministri i Maqedonas Nikola Gruevski nuk sheh përgjegjësitë e kabineti i tij në lidhje me enciklopedinë e Akademisë së Shkencave të botuar para pak ditësh, e cila ofendon shqiptarët dhe paraqet fakte të shtrembruara historike. Zoti Gruevski gjatë një seance pyetje-përgjigjesh në parlament foli për herë të parë për këtë çështje, duke thënë se Akademia është e pavarur dhe se ai nuk është përzier në punën e saj. Në Shkupi njofton korrespondenti ynë atje Isak Ramadani. Debati mbi enciklopedinë e Akademisë Maqedonase të Shkencave të dalë nga votimi para një jave u zhvillua sot në parlamentin e vendit gjatë një seance pyetje-përgjigjesh, ku për herë të parë u prononcua kryeministri Nikola Gruevski. Ai nuk pranon faj në lidhje me këtë botim. Ish kryeministri Vlada Buçkovski, tash deputet i Lidhjes Socialdemokrate, i cili e dënoi ashpër përmbajtjen e enciklopedisë Akademisë Maqedonase të Shkencave, tha se ajo përveç dëmeve që i shkakton marrëdhënieve ndërtnike, i shkakton dëm të konsiderueshëm edhe partneritetit strategjik me Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë e Madhe. Enciklopedia shkruan se forcat speciale të këtyre dy shteteve kanë stërvitur ish pjesëtar të UÇK-s në konfliktin e vitit 2001 në Maqedoni. Zoti Buçkovski kërkon të di se kush do të mbartë përgjegjësi për dëmet e bëra që ka shkaktuar enciklopedia. Por kryeministri Nikola Gruevski konsideron se akuzat që i bëjnë atij kanë për qëllim përfitimin e pikëve politike. Enciklopedia, thot ai, është përgatitur në 6-7 vitet e fundit dhe atë e kanë ndihmuar financiarisht edhe qeveritë e kaluara dhe ish ministra. Akademia e Shkencave është institucion i pavarur dhe botimet e saj i bën në pavarësi, ndërsa qeveria nuk është përzirë në punën e saj, komenton kryeministri Maqedonas, i cili lat kuptoi se nuk e kishte lexuar paraprakisht enciklopedinë. Nga ana tjetër, ai nuk e pat arsyeshme që të distancohet nga botimi edhe pas këmbëngulljes së disa deputetëve. A distancoheni nga përmbajtja e pjesës ofenduese për shqiptarët të ashtu quajtërës enciklopedi Maqedonase dhe të pjesës ofenduese për popullin amerikan dhe britanes? Nikola Gruevski tha se politikanët dhe partitë politike nuk e kanë vendin të ndërhyjnë në veprat shkencore. Ai tha se përgjegjësia për çdo vepër shkencore i takon autorit. Bashkimi Demokratik për Integrim thot se ka njoftime se enciklopedia i ka kushtuar 150.000 euro, para nga buxheti shtetëror. Dilema e parë që parashtrohet lidhur me enciklopedinë është se cili në fakt është roli i Ministrisë së Kulturës dhe natyrisht roli i qeverisë në përgjegjësi, kush do të thirret apo nga kush do të kërkohet përgjegjësi lidhur me skandalin e quajtur enciklopedia e parë maqedonase, edhe pse për ne shqiptarët ajo duhet të ishte enciklopedia e parë e Republikës së Maqedonisë. Enciklopedia i ka kushtuar rreth 100 rreshta kryeministrit aktual Gruevski, për të cilin shkruan me tone pozitive për dallim nga politikanë dhe udhëheqës të tjerë. Akademia Maqedonase e Shkencave ka paralajmëruar se do të bëjë korrigjime në pjesët ku shqiptarët e ndjejnë veten të ofenduar, por se enciklopedia nuk do të tërhiqet plotësisht nga qarkullimi. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.